Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithve drejt për së drejti, përshëndes në mënyrë speciale të gjithë audiencën e emisionit arbitrashit tashmë janë ulur përpara ekranit për të vijuar me emisionin e 6 investigativ denoncues ndërmjetësues. Së bashku me mua, Margarita Kola, avokate dhe drejtorin e emisionit arbitrash Ardian Bushi, ju ftojmë të jemi në emisionin e 6 të arbitrash. Mirëmbrëma avokate dhe mirë se vjen në studio. Mirëmbrëma Deni. Mirëmbrëma edhe nga unë të gjithë shikuesve tan, tashmë kemi arritur jo vetëm të kemi denoncime, por dhe zgjidhjet dhe reagimet e para nga institucionet, dhe kjo është kënaqësia më e madhe. Pra të lëvizësh gurët të cilët dukeshin të palëvizshëm. Të lëvizësh gurët zyrtarisht. Dhe kjo është ajo që duhet arri emisioni. Duke qënë që të ndëruar miq, do doja të ngacmoja pak memorien tuaj, duke qënë që java shkuar ka qënë javë mjaft specifike për sa i përket temës që ne trajtuam në emisionin tonë, ne kishim marrëdhënie të drejtë për drejta në një farë mënyre ku qytetari ishte prekur në përmjet abuzimeve që përbëjnë kompanit celular në vendit tonë, Vodafone dhe One. Por, si kur se tha dhe avokatja, ne kemi marrë dhe një reagim zyrtar pikërisht nga institucioni ku ne i kemi quar në emër të emisionit arbitrash dhe për më shumë shpjegon avokatja. Po, kënaqësia më e madhe, me cilën duhet nisë sot këtë puntatë 6, është fakti që ka reaguar Komisioni për Informimin dhe Mbrojtjen, Komisioneri për dhe Mbrojtjen e të Drejtave, i cili menjëherë ka filluar një hetim në lidhje me mbrojtjen e të dhënave personale të qytetarëve, një çështje e cila u ngacmua dhe që ka qenë një prej pasojave të paligjshmërisë të kompanive celulare. Pra sot kemi një reagim zyrtar dhe ka nisur një hetim për kompanitë celulare. Besoj se duhet jemi të kënaqur dhe besoj që arritjet të tjera do të shoqërojnë këtë emision dhe vetëm atëherë kur vërtet çështjet trajtohen shumë profesionalisht dhe shumë në drejtim dhe me fokus nga qytetari. Është e drejtë kjo që po thoni, ndërkaq që duke qënë që stafi emisionit arbitrash, po thuaj se lëvizë në çdo cep të Shqipërisë, për të qëndruar në të njëjtën tematikë që ne kemi trajtuar javën e ardhshme dhe sikur se do të vijojmë ta trajtojmë në mënyrë mjaft specifike dhe shumë profesionale, kemi vënë që në pallate të ndryshme ku jetojnë qytetarët shqiptar kanë antenat e telefonisë celulare. Janë me rregull, janë pa rregull dhe cilat janë problematikat dhe problemet që prekin shëndetin e qytetarëve shqiptar, ne do të trajtojmë në emisionet e tjera të ardhshme. Por një tjetër shqetësim vjen nëpërmjet shfrytëzimit të privatësisë së çdo qytetari në rastin konkret. Gjithkujt nga ne i ka ndodhur që teksa është në punë, teksa mund të bëj pazar, teksa është në shtëpi, mund të marrë një telefonat të rastit dhe mund të ketë një promocion marketingu. Por në fakt, si ka mundësi këto kompani private disponojnë numra tanë telefonik, dëshiroj që të ndishni materiale. Arbitrash ka marrë përgjigje nga Komisioneri për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale për sa i përket rolit të kompanive celulare. Komisioneri refuzoi kërkesën e emisionit për intervistë dhe deklaroi se është duke kryer një hetim për mesazhet nga partitë politike dhe nuk mund të shprehet ende për rolin e kompanive celulare. I pyetur nga arbitrash nëse ka patur ankesa për mesazhet nga kompanitë celulare, komisioneri konfirmoi shqetësimin e qytetarëve. Lidhur me këtë pyetje ju informojmë se zyra e komisionerit ka administruar 2 ankesa, përkatësisht në data 12/5/2023 dhe 15/5/2023, ku ankuesit pretendojnë se përgjatë periudhës së fushatës zgjedhore kanë marrë mesazhe në telefoninë e lëvizshme për qëllime politike. Zyra e komisionerit, duke marrë në konsiderat sensibilitetin e këtij rasti, fillimisht është investuar për identifikimin e zotëruesve të numrave që janë përdorur për mesazhet promocionale, adresat fizike përkatëse dhe nëse rezulton që këto numra të jenë në përdorim të një subjekti tregtar apo subjekti zgjedhor. Arbitrazhe pyeti komisionerin për rolin e kompanive celulare në këtë rast, i cili nuk ngurroi të përgjigjej. Zyra e komisionerit me urdhrin numër 77 datë 29/5/2023 ka nisur një hetim administrativ për zgjedhjen e rastit. Sikurse në çdo rast tjetër, edhe në këtë rast në përfundim të hetimit administrativ, vendimarrja e zyrës së komisionerit do të bëhet publike në faqen zyrtare.
Për mesazhet politike që erdhën gjatë fushatës elektorale, arbitrazh pyeti qytetarët të cilët konfirmuan se ishin ndjerë të shqetësuar, por që nuk ishin se ku të ankohen. Jemi rikthyer sërish së bashku duke falendëruar komisionerin që ka reaguar në lidhje me denoncimet që kanë sjellë qytetarë shqiptar me rastin në fjalë, ndërkaq që kemi dhe telefonatën e marketingut. Po, për ta bërë konkrete shqetësimin e qytetarëve, ju mund shikoni se si një telefonat kryhet, një telefonat e zakonshme, pothuajse e përditshme për çdo qytetar, se si kryhet dhe se çfarë bezdisje mund t'i japë qytetarit një telefonat e tillë gjatë orë dhe pa orëve të ditës. Pra bëhet fjalë se si kompanitë private posedojnë numrat tanë personal. Drej, ti ke përfitua sot nga kompania jonë 200.000 kulje për të gjithë të shekë tonë. O të rujtë zotë, i shola se pënoqe. E ku i marta 200.000 kulje? Zotri, ha. Ke përfitua 200.000 kulje për të gjithë të shekë tonë. Për shembul, të shekë u jonë topjo. E ku kam i marrë të 200.000 lekë se i kam fitu? Po pra, i ka fitu 200.000 lek. Ule mund, sa është problem? Nëse ti ble një dyshek, po? Ti ke përfituar atë me 200.000 lek ulje. Të rujtë zotë. Tom. Zotë Tom. Po. Ti je përgjithur nga kompania jonë dhe të gjithë dyshek këton, nga qëmimi real që është 500.000 lek, dyshek u topjo, ti zotë Tom e ke përfituar për me të 300.000 lek të vjetra. Je serioza, je të utalë me mu? A jeni serioze ju? Po, po, shumë serioze, në matë jemi shumë serioze. A do me orë me mlep të shpi, asa? Nuk po ju kuptoj. A the je serioze, bë? Po, unë po flasë për kompani. Po, bra, me orë me mlep të shpi, asa, një është të telefon, zdi isha me tonë. Do t'i tonë numri ju, a i është përgjedi rastësis nga kompania jonë. A ti ja paske fut të ubrit, kota? Jo, do t'ri, është një përgjedi rastësore. A, o thashti, njefti mu, maj, po. Jo, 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 maje, maje, 200.000 lekshin, maje, se se duja maje malit, me sa mi marrë dëshekun unë, po ja pej dugazinit. E dugazini? Ha? Zoti Tom, ti, si së thash, ju jeni familjar, jeni interesuar për dëshek qek apo topjo? Jo, jo, jam i shpis, mis, jam familjar. Po familjar, ma jam familjar. Kam babën, nonin, jo, jam vetëm unë. Po jam vetëm. Po me sa me e prumër mu, 200.000 lek bërfugoni me e prumër dhe në do gazinë. Po si e linde dhe pa problem. A ma si e lë tja? A je të otala, a ke seriosisht? Jo, zëtri, të po flasë shumë seriosisht. Vëllo, uuu, rëmë gnosja, a ma bjede të shpia. Po, a si e linde, keni asfalt ju atje? Jo, jo, veç kal kena, kal me karotës. Zëtri ta, më të gjanë. Po ik me i boj, s'par zëtën as ke qa me boj, ik me në lencejna të puru me i bërnesh, ik tash se bolë. Tashmë kemi mbërritur për të shpjeguar denoncimin që kam mbërritur në studio në arbitrazh dhe që është vlerësuar si i kopsitur për të trajtuar me përgjegjësi absolute, jo vetëm nga stafi i emisionit, por dhe nga panelistët që do të jenë në mbrëmjen e sotme. Bëhet fjalë për një qytetar nga qarku i Lushnjës që nga viti 1958 është përballur me halle, probleme dhe kalvar, problematikash përball dhe me drejtsinë shqiptare. Rita. Po, bëhet fjalë për një rast tipik pronash, kolegët e mi që janë përballë e kuptojnë shumë mirë pse themi rast tipik pronash, sepse janë raste të cilat zgjasin zgjidhjet e tyre me vite të tëra në atë makinerinë burokratike të sistemit gjyqësor. Është një qytetar i cili ka pasur një pronë të babait, i cili e ka blerë nga një ish pronar tjetër, Komisioni i Kthimit të Pronave ja ka njofur këtë pronë dhe në këtë pronë ka qenë ndërtuar gjatë viteve të diktaturës komuniste, ka qenë ndërtuar një kinema. Kur është bërë procesi privatizimit, kjo kinema me të drejt para blerje nuk i është dhënë pronarit, të cilit ishte njohur Trualli, por i është dhënë një ish punojnësi.
Pastaj jemi futur në sistemin e drejtësisë ku me të drejtë pronari i trualit kundërshton vlefshmërinë e kontratës së lidhur të privatizimit dhe duke qenë në ECA jake të gjata vite të tëra në sistemin e drejtësisë, kur hap gjyqin civil, me njëherë gjyqi civil i pezullohet për rreth 3 vjet dhe këtu fillon kazus ligjor që do të trajtojmë sot, pasi një prej dokumentave që ka paraqitur personi i cili kërkon pavleshmërinë e kontratës së privatizimit, është qytetari ka paraqitur një dokument të cilën e ka pasur këtë dokument si një vërtetim të një vendimi të nxjerrë nga Komiteti Ekzekutiv në vitin 1958, kur ka bërë shpronësimin e pronës së babait të qytetarit që ka ankesën. Dhe në këtë moment, ky dokument goditet nëpërmjet një kallëzimi penal që bëhet në prokurorinë e rrethit gjyqësor Lushnje dhe që një kallëzim i tillë pezullon për 3 vjet procesin gjyqësor civil dhe ka arritur në një konkluzion që prokuroria kërkon për një dokument i cili është prodhuar në vitin 1958 përpara se qytetari të linte, kërkon që ky dokument të shpallet i falsifikuar. Gjykata me një vendim dënon qytetarin me shërbim prove 8 muaj dhe e shpall këtë dokument të falsifikuar. Për çudi dhe prokuroria e ankimon në gjykatën e apelit këtë vendim, pra çështja është në apel dhe qytetari gjithashtu ka ankimuar vendimin për shkak se nuk mendon se ky dokument është i falsifikuar. Për të folur më gjerë për këtë rast, kemi ftuar avokatët e nderuar, të cilët janë avokat penalist dhe gjithashtu me prezantimin tuaj edhe avokatin tjetër i cili përveç se penalist është edhe për një kohë të gjatë ka qenë ish drejtori i hipotekës dhe njeh shumë mirë problemet me pronat dhe dokumentacionin. Atëherë panelistët për të trajtuar çështjen e Sevedin Shefës nga qyteti i Lushnjës, kam nderin dhe kënaqësinë të prezantoj zotin Flamu Çollaku, avokat, ish zëvendës së drejtor i kadastrës. Mirëmbrëma zotë Çollaku dhe mirë se erdhët në studion e arbitrazh. Gjithashtu, faleminderit. Erald Aga, avokat. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Atëherë të nderuar, çfarë ndodh në Shqipërinë tonë që të kesh të drejta, të posedosh dokumenta reale, jo të falsifikuara, dhe të dënohesh me 9 muaj burg, dhe më pas të konvertohet me shërbim prove. Të paktën më herët, zoti Çollaku, zoti Aga, së bashku me avokaten, ne i hodhëm një sy, por e kemi lexuar dhe si rast prej disa ditësh, në mënyrë që t'jemi shumë analist, analitik dhe të kujdesshëm për të folur korrektisht mbi rastin e fjalë, duke qenë që prona është një shqetësim për mbar opinionin publik dhe për shumë shqiptar. Zoti Çollaku, në fakt, si qëndron e vërteta kundrejt njoftimit apo prezantimit që bëri avokatja për rastin e Sevedin Shefës? Unë do të trajtoj në lidhje me titullin e pronësisë dhe pa u futur në ato labirinthe që përpjekur të afuzi prokuroria të çështje. E para shikoj që qytetari zotron titull pronësie. Dhe titullin e pronësisë e ka marrë nga e ka nërmjet kontratës shqitjes dhe e ka marrë nga shqitës Ferit Vogopola, me fjalën Lushnje. Dhe kjo blerje është regjistruar në regjistrat hipotekor. Pastaj, ka paraqitur dokumenta për të vendimi të Komisioni Kthimit Pronave. Për duhet dimi gjotë qarë që Komisioni Kthimit Pronave nuk të bën pronar. Duhet t'jesh pronar edhe të shkosh te Komisioni Kthimit Pronave. Tani, unë këtu kuptoj dhe kam drejt të dyshoj, kjo është organi akuzës, i cili përpiqet të shkatrojë vendimin e komisionit, kjo qytetari të vi vërdallt mos marrë pronën e tij. Të futet në një rreth vicioz. Po, kjo nuk është, sepse ka jo, unë shikoj shumë qartë këtu, sa po pash vendimin hipotekor, që ka regjistruar pronën, në kohë pash dhe i vendim të vitit 1958, kur do hapej rruga, dhe këto të shpronsohen. Si rezultati apo? Dhe shikoj dhe një dokument tjetër të lëshuar, po nga arkivi i Lushnjës. Që atje ka një drejtor arkivi shumë korrekt. Nuk mundi të kaloj ati për të bërë falsifikime. Me gjithë, unë nuk e njohë dosin themel dhe as nuk ka rëndësi për ta njohur. Rëndësi ka që konstatoj që familje, ankusi që ka paraqitur këto, ka titull pronësie, e ka marrë nga Ferit Vogopola, ja ka cënuar shteti pjesërisht dhe i ka marrë për rrugën, dhe pjesën tjetër e zotronaj.
se si ka depërtu pala tjetër. Në lidhje me ankandin, në moment që ka hyrë pronari ka ankandin, kur hyrë pronari ka një rregull të ankandit. E dhe dhe para blerjes juhet, aty frenohet ankandi. Nuk ecën. Ankandi të thotë që këtë shishen, do ta morë unë me 5 lek. Ankandi i rritë blerën, jo do ta morë unë me 7 aty. Kur hyrë unë si drejtë e para blerjes, në lotë ke 5 lek, që nuk mund të ecësh më tutje. Dhe konstatoj që vazhdojnë me këto lloj mënyrash për të sjellë shqetësime qytetarëve. Dhe do të bi dy shembuj konkret nga praktika, pa i përmend me emrin që ose më lejon. Tentoj të qujnë falsifikuar një vendim komisioni se ka hartën nga BIM. Po organi akuzës e për këtë punë. Që s'ka punë me pozicionin geografik organi akuzës. Organi akuzës, sepse pozicionin geografik po e përcaktojmë sot, nuk e përcaktu në atë kohë. Në atë kohë është me kufi. Kodra, Livadi, Përroj, Bregu Dedi dhe tjera tjera. Ky është variant i parë. Variant i dytë, ka qenë posa vendimi komisioni, vendimi e vërtetim fakti. Qa kanë bërë, shkojnë dhe prekin dokumentin, vërtetim fakti dhe e vejnë një njësh për para. Tani organ e akuzës, po ti shtojmë të njëshin, nuk në dele e shifra që ka vërtetimi fakti. Organi akuzës të një mendonë, që të azgjësojmë të dokumentin, edhe kujtojnë se të të hekin pronën tia. Dhe u e pyës akuzën, ore kë një që është vendosë para, së me të pozitu, apo në basi ka delë vendimi. Jo për që më duhet mu, po ju po të të adushit, të të bësh bilancin ti. Nuk e pon bilancin e. Fitimi pronës nuk ka karakter deklarativ, ka karakter është momenti që me liqë ti bësh pronar. Në fakt, ju keni shumë të drejt dhe ju u futën në disa detaje, por ne i kemi marrë një intervist qytetarit, se vedin shefës, do të ndjekim intervistën në mënyrë që edhe ju si panel të jeni më të qartë për disa detaje, në mënyrë që ta gjykojmë çështjen edhe ta analizojmë çështjen më në detaje. Tani unë poftoj të ndjekim intervistën dhe pastaj rikthehemi me pyetje për ju. Kam ardhur në emisionin arbitraj për problemin e pronave që kam në qytet me Lushnjë. Kemi fituar gjyqin në shkallë parë dhe në apel, gjyq penal për dokumentat falsifikuara nga ana e Ferit Tabakut, i cili me letra falso ka marrë pronën mes qytetit Lushnjës. Gjend plani truallit, autorizimi shitjes pronës, kontrata shitjes pronës. Vendimi gjykatës apelit i formës prerë është që të azgjesohen të treja këto dokumenta dhe të hiqet kartela e Ferit Tabakut nga zyra e kadastrës Lushnje dhe nga drejtoria e shërbimit pronave publike në Tiranë, pranë Ministrisë Ekonomisë. Që shkruajn të treja këto dokumenta, kanë diçiturën i falsifikuar. Në hipotekën e Lushnjës nuk ka më dokumenta dhe asë në drejtorinë e pronave publike në Tiranë nuk ka më dokumenta. Në bazë të ligjit dhe në bazë të dokumentacionit që unë disponoj, dy akte ekspertizat prokurorisë, vendimi gjykatës i formës prerë, vendimi i pushimit të prokurorisë që mjep të drejt mua që ajo është prona ime, ajo prona është imja, nuk diskutohet. Ky vendimi i formës prerë është ekzekutuar nga prokuroria Merita Selimi, po kjo prokurore ka kthyrë nga i kalzuës që kam qenë, më ka këtyrë në të kalzuar, duke përdorur letra falso në dosjen penalet cilën ajo e ka registruar mas 3 vjetëve. Ka shkerur ligjin me të dyja këmët, si prokuroria edhe gjyqtarja, që dha këtë vendim kundra me, sepse kanë marrë në rolin e dëshmitarit, ishtë pandehurin Ferit Tabaku, që nuk lejohet të pytet çdo lloj juristi. Duke përdorur këto letra falso, prokuroria Merita Selimi ka dhënë pretensën për 9 muaj burg dhe 570.000 lek gjob të vjetra. Nërsa vendimi gjykatës në 18 muaj shërbim prove dhe masën e gjobë 360 lek të reja. Në bazë të vendimit gjykatës nuk e kam marrë statusin e të dënuarit që unë do me thënë të paraqitem të shërbimi provës si mas urdrit që kërkon të bëj prekurorien ndaj me. Duke apeluar unë në gjykatën e apelit të juridikcionit përgjithshëm në Tiranë, tregon që unë jam me statusin e të pandehurit, sepse prokurorja Merita Selimi
ngul këm dhe çon letra si tek shërbimi provës edhe tek mua. Me qëllim që mua të më çojnë pa tjetër tek shërbimi provës. Për këtë arsye unë kam ankimuar në gjykatën e shkallës së parë në Fier, kam bërë kërkesë pa ditë, të cilën e kam dorëzuar pres përgjigje për të hapur seancë gjyqësore për mos ekzekutimin e urdhrit të nxjerrë nga prokuroria Merita Selim. Kjo prokurore, ajo e ka marrë kallëzimin nga ana e Firit Tabakut kundra me në datën 20 janar të 2020. E ka ekzekutuar vendimin në 16 prill 2021. Ajo ndërkohë vazhdon të hetimet dhe kur u dha vendimi formës prerë në Vlorë, kjo kishte shumë kohë. Efektivisht, ligjërisht, nga dhënia e vendimit formës prerë, nga marrja e vendimit nga ana jon, nuk duhet të shkojmë më tepër nga një muaj ekzekutimi i vendimit. Prokuroria Merita Selimi e mati 6 muaj. Jo pa qëllim e bëri këtë veprim. Për të tërhequr unë, kur u dha pretenca në gjykatën e Lushnjës, në datën 10 mars më kanë dërguar 2 djem. Kryesekretarja e prokurorisë Etleja Vazaimi më ka dërguar 2 djem duke më kërcënuar jetën në dyqanin tim që unë kam në qytetin e Lushnjës. Për këtë ka ardhur policia, është bërë kallëzim penal dhe është dërguar në prokurori. Akoma dhe kësa dite nuk dim se qa është bërë me këtë kallëzim. Sepse po e njëjta prokurore e ka marrë. Dhe çfarë ju than shprehimisht këta dy djem? Do të vras, do të presë edhe nga pulat, jo më nga gratë, nga motrat, nga nenat, nga... Ta e pranuan polici. Në emër të kujt kanë ardhur? Në emër të mamas. Që është kryesekretare në prokurorinë e Lushnjës. Që unë do të rrijem nga prona ime. Trollin e ka bler babai im në 19 tetor të vitit 58. Është 392 metra katrore. Po në atë vit, Komiteti Ekzekutiv e ka shpronësuar trollin për të bërë një pjesë të kinemas të qytetit. U shpronësua pas një lloj shpërblimi. Fakti është, në 2015 në gjykata apelit Vlorë, e citon në faqen 4 të vendimit formës prerë, që e shpronësuar Indjeri Sabri Shefa, pra babai im, pas një lloj shpërblimi. Kam ngulur këmbë gjatë gjithë kësaj kohe për 30 vjet rresht që kërkoj pronën e bler nga babai im. Personi që privatizoi në rrugë të kundëraligjshme kineman në vitin 93 me letra të falsifikuara ka ndërtuar një pallat shumë katësh. Dhe për dokumentet që bëhet fjalë që mua ka kërkuar prokuroria për të më dënuar me 9 muaj burg, sikur unë kam falsifikuar dokumente e shprotësimit babait tim në 58-ën, kjo është jashtë çdo logjike sepse faktikisht me dokumenta unë kam lindur në shtator të 61-shit dhe nuk mund që unë të kem falsifikuar dokumentin e babait tim. Dhe në rast se në një dokument nga viti 58 deri sot në momentin që po flasim bashk ka firmën time në një falsifikim, jam dakord që jo burg, po edhe të më varin. Dhe unë në çdo institucion kam dorëzuar, përveç se në prokurori që kam dorëzuar dokumentin original, prill 2010-s, kur ma kanë sekuestruar që u hapën hetimet për pronat, në dokumentet e tjera janë dorëzuar të noteruara me originalin. Qoftë e KTP-ja, qoftë në bashki dhe kudo. Por, prokuroria Merita Selimi do me çdo kusht që të më dënoj mua duke futur letra falso në dosje. To janë dokumenta që i kanë zirë prokuroria. Nuk kanë dalë nga mua. Më blokoj dhe gjyqin civil. 2 vjetë. Arrita që u bë gjyqin vdorë më dhatë të drejtë mua. U shblokua gjyqin. Gjyqin u shblokua në 16 prill të 2022-shit. Në 26 maj, kjo regjistroj emrin tim si Pandeo. Duke falenderuar zotin Sefedin Sefa, i cili besoi problemin e tij prej shumë vitesh specialistëve të cilët janë të ftuar në misionin Arbitraj, ju ftoj në këto çast të ndiqim një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në studio për ta trajtuar specifikisht me dokumentat që ne disponojmë tashmë në studio.
Vijojmë të jemi sërish së bashku në emisionin Arbitraj dhe po trajtojmë rastin e qytetarit nga Lushnja Sefedin në Shefa. Tashmë shkoa të diskutojmë pikërisht mbi denoncimin që ju të ndëruar teleshikues sapo keni ndjekur në ekranin e Fax News. Atëherë zoti Çollaku, duke ndjekur dhe duke referuar denoncimit të zotit Shefa, si qëndron e vërteta, sepse një qytetari i lirë, i thjesht, kur dëgjon gjitha të kalvar problemi dhe nga një dhurat që ka bërë babai, të përfundoi dënuar nga drejtësia shqiptare për një dokument të falsifikuar, është absurde në 2023-shin që duke veshur në petkun e pushtetarit të zonjës, sikurse denoncoi edhe qytetari, kryesekretaria e Lushnjës, teksa i çon edhe fëmijët e saj për ta kërcënuar, më duket te i mase e papranueshme sot për të gjetur rastet të tila. Atëherë, unë do t'i shtoj, do t'i japë të përgjigje. E para e këtë janë akrobacira që përdor sistemi gjyqësor. Kjo nga organi akuzës, edhe gjyqësori me civilet. Nga këto dokumenta që kemi këtu, kjo vjen në regjim pronë dhe është gaxhan në rregull dhe konstatoj që do t'a thotë dhe kolegu, që vendimi 151 që organi akuzës dhe gjykata e kanë deklaruar të falsifikuar, del me të njëjtën përmbajtje, del me të njëjtën përmbajtje nga arkivi i shtetit. E ndërsa regjia na ndihmon për ta fokusuar dokumentin që po e prezanton avokati. Ndërkohë organi akuzës edhe gjykata do ta kishte detyruar të kryejë këtë veprim hetimor, ta rimerrte përsëri në arkivin e shtetit. Mos ta çonte përsëri qytetari, e ka marrë qytetari se merr organi akuzës. Organi akuzës ka detyrim ligjor të kryejë veprimin hetimor, që ta marrin atje ku do tjetë çdo lloj dokumenti. Dhe gjithë kjo zgjidhet shumë lehtë. Tani, pse bën gjithë këto? Këta luajnë me institutin e parashërimit tani. Morin pronën, ti bën luftë gjithë jetën dhe vetë shfaqet pastaj me institutin e parashërim fitues. Edhe kalo, edhe sikur ti jesh gjithkohon në gjyq, mas periudhës 20 vjeçare, ti të përfshin. Avokat ka një vendim të tillë në dosje që është bërë përpjekje për ta dhënë pasi po ankimoheshin të gjitha proceset, mënyra se si po bësh privatizimi, është drejtuar gjykatës së Lushnjës me një kërkesë pasaj për ta fituar me parashkrim fitues. Pastaj ka pasur gjyqe të tjera që janë ngritur nga pala tjetër sepse është një ecë jake prej 30 vjetësh, gjyqe pas gjyqesh. Dhe tani në moment që ta bëjmë edhe më të qartë, është ky fakt. Këta nuk godasin fare vendimin që kanë nxjerrë, se nuk mund ta godasin vendimin e Komitetit Ekzekutiv të vitit 1958, po këta godasin vërtetimin e noterizuar, i cili ka dalë si rjedhoj e vendimit të vitit 1958, i nderuar avokat. Tani ka dalë nga arkivi i shtetit, tani konfirmohet i njëti dokument. Po, konfirmohet i njëti dokument, dhe përmbajtja e vërtetimit bazohet në përmbajtjen e vendimit. Dhe kërkoj falje kolegut, lexojmë. Në zbatim në 1391 të kodit procedurës penale, deklarohet i falsifikuar dokumenti vendim numër 151-411-58. Urdo, ku e ke original. Në një kohë që ai është original atje. Pra, ne po flisnim me kolegu... Te do deklarohet i falsifikuar organi akuzës? Dhe do disha që... Do asesoj këtë dokument, se ka të njëtë sistemitetet, atë e do të thotë, cilin fotokopjet, të njësurin, e tjera, e tjera. Po, ja ku e ka këte. Ne po bisedonim edhe me kolegun tjetër, me Eraldin, i cili do të shpjegoj tani. Do me thënë, po diskutonin dhe dispozitivin, dhe do doja që Eraldi ta bënte të qartë për teleshikusët, që aty ka dhe probleme në mënyrën e dispozitivit, dhe tani fjala është për ju. E dëgjova zotrin, e kemi diskutuar edhe këtu gjatë paka shumë, por në vijat përgjithshme ajo që kam kuptuar është që është nisur një proces gjyqësor ndaj Sefedin Shefës për të goditur një akt si të falsifikuar, dhe akti, po të lexohet te vendimi i gjykatës në objektin e gjykimit, është për falsifikimin e dokumentit që pra që kërkon organi prokurorisë. Numër 151. Po 151 datë ka 1958 Komitetit Ekzekutiv, të njësuar pra njësia me originalin. Pra prokuroria, organi prokurorisë, ka shkuar në gjykatë dhe i ka kërkuar që ky vendim i njësuar, pra i notarizuar te noteri, dhe nuk është original. Ndërkohë, shikohet që në vendim gjykata e shpall fajtor zotrin, dhe në vendim në pikën 3 thotë, kur del një dokument i falsifikuar, duhet ta zgjësohet. Po thotë, ta zgjësohet originali.
bashkohet për një dokument që është vërtetim i njësuar me originalin. Ai goditet, dhe ti do ta zgjësosh originalin. Pse mendojnë që ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur sepse nëse edhe vërtetimi i njësisë me originalin do ishte i falsifikuar, ky nuk mund të jetë i falsifikuar, se ka dalë pikërisht ky që se kanë dalë nga arkivat e shtetit. Ndërkohë, tu fillon origjina. Kam parë që ka dhe të meta procedurale ose që nuk ka kryer detyrat prokuroria, që ka të bëjë një, nuk ka marr nënshkrimet e personave, pra që kanë nxjerr nga arkivi. Pra nëse pretendohet që ky dokument është i falsifikuar, duhet minimalisht merren mostra, në kampion të nënshkrimeve të personave që kanë nxjerr. Sepse si është analizuar falsifikimi? Kjo është ideja. Kjo është analizuar. Pika e dytë që shikoj te vendimi, pra në dispozitiv të gjykatës së drejtë gjyqësor Lushnje, ka të bëjë me pikën 1 që e ka deklaruar faktor për falsifikim dokumenti zotrim. Ndërkohë, në gjithë arsyetimet duhet për përdorim dokumenti të falsifikuar. Tash ose është falsifikim ose është përdorim, se dallon. Kur është i falsifikuar, duhet provonten pra gjatë arsyetimit. Kush e kishte falsifikuar? Kush e ka falsifikuar, sepse vendimi nuk e ka falsifikuar, nuk del që e ka falsifikuar. Nëse ka përdorur nga ta adinte se Fedini që ishte falsifikuar, nëse nuk shpallej, pra nuk ka zgjesoj si dokument. Pra në të dy raset se Fedini nuk mund të dënohej. Dhe, a i aktualisht po vuan në fakt, zoti Aga dënimin? Faktikisht i është dhënë një dënim, po që është shërbim prove, por ose do që tjetë dënim quhet, pa më varësisht që dënim, unë besoj që gjykata... Po, prezumohet i pa fajshëm dheri sa vendimit marit për të prerë, unë shpresoj që gjykata apeli do të korrigjojë këto gabime, sepse, si që sqarova, një, nëse është falsifikim, do duhet gjykata dhe prokurori të provojnë që e ka falsifikuar se Fedini, por nëse ka qenë i falsifikuar, pra do të dënojnë për përdorim, do të provoj momentin kur ka filluar ta përdori. Jo, pra nga e dinte se Fedini që ishte i falsifikuar. Ose duhet provuar që ky e dinte që ishte i falsifikuar. Ndërkohë, dhe me qëllim e përdorte edhe pse e dinte që ishte i falsifikuar. Ndërkohë, kur them që është nuk ka kryer sakt hetimet prokuroria dhe shpresoj gjithmonë tek gjykata apelit paktën të bëjë një korrigjim. Kemi edhe një flet nga arkivi i Fierit. Nga regjistri themeltar. Ku akti që kërkon prokuroria të goditet vërtetimi është nxjerr nga arkivi i shtetit. Ja, vërtetim thot kopje numër 688 datës 2600. Do të thot që bie pra, poshtë edhe varianti bie që bie poshtë ai variant, pra, edhe vërtetimi është nxjerr nga arkivi. Sepse ka marrë diku nga një zyrë. Tani se si qëndron e vërteta të vërtetën duhet ta provoj prokurori. Duhet të bërë një hetim të plot, por ka një fakt që një dokument kur nxirret nga arkivi i shtetit, duhet merren të gjithë regjistrat, të gjithë numrat e repertorit që kanë dalë etj etj dhe duhet pyeten si dëshmitar, nuk shikoj të pyetas dëshmitar personat që kanë nxjerr. Avokat, a mos vallë se kam këtë pyetje. Po shikoj domethënë që në këto vitet e fundit në proceset penale është përmbysur bara e provës. Në vend të jetë prokuroria që të provojë pafajsim time, qytetarët të pashpres po përpiqen të provojnë pafajsinë e tyre ata. Në një kohë që kjo është komplet e vendosur që në të drejtën romake. Nuk e kemi vendosur ne që në një proces penal është prokurori që do provoj pafajsinë time. Më fal, fajsinë time. Unë do provoj pafajsinë time. Jo, unë jam në një qendrim neutral. Në vitet e fundit kjo është përmbysur, nuk keni konstatuar dhe ju. Nuk ka ndodhur seanca gjyqësore që prokurori thotë provoje ti. Dhe i them, nuk ka çfarë provojë pandehuri. Barra e provës e ka prokuroria. Sepse ti më ke sjell këtu në këtë proces. Prokurori ka sjell. Por edhe këta magjistratët e rinj. Po çfarë ka munguar kësaj prokurori për të shkuar deri në fund vërtetës teksa sikurse është shkruar Zez Bigbard, ja një mori dokumenta që tregojnë origjinën e pronës. Për këtë duhet të pyesim prokurorin, jo, po është për është e qartë kjo. Jo, në fakt ka një kronik okay, e cila është gati nga regjia. Zotria e tha. Po ka dhe një kronik tjetër për të kuptuar edhe kontekstin ku ka ndodhur gjithë kjo sag dhe përse kemi arritur na hapet një proces penal në mes të një procesi civil, që siç e tha dhe avokati i nderuar, tha që ne e kuptojmë akrobacira, por ne e kuptojmë se jemi specialistë të kësaj fushe, por duhet ta kuptojnë edhe teleshikuesët. Kështu që në këtë moment ka ardhur momenti për të mbuluar me një kronik tjetër për të kuptuar rrethanat e faktit. Ndjekim materialin atëherë. Të
të burgosesh se kërkon pronën tonë dhe duket se kjo është saga e persekutimeve prej vitesh e qytetarve shqiptar, të cilët kanë mbetur pas dyerve të gjykatave. Kjo jo për faktin që e drejta nuk është me ta, por prokuror dhe gjyqtar guxojnë të dalin mbi vendimet e gjykatave të cilat kanë marrë formën e prerë në apel, edhe pse të gjitha dokumentet që Ferit Tabaku kishte dorëzuar për të regjistruar si pronë të tij, truallin ku ishin e madh dimërore e lushnjës ishte ngritur, rezultuan me vendim të formës së prerë të gjykatës si të falsifikuara. Përsëri prokuroria dhe gjykata e lushnjës i kanë amnistuar këto dokumente duke hedhur poshtë vendimin e gjykatës së apelit të marrë që në vitin 2015. I dënuari Ferit Tabaku për falsifikim të këtyre dokumenteve nga viktime veprës penale shfaqet në kallëzues dhe me dokumentet e dorëzuara që mbajnë vulën e prokurorisë si të falsifikuara ka arritur që t'i vendos në dosje të organit akuzës duke shkelur sërish ligjin. Por këtë herë, prokuroria e lushnjës Merita Selimi kalon mbi vendimet e gjykatës duke i pranuar kallëzimin. Pronari tokës me vendim të Komitetit Ekzekutiv të vitit 1958 ju mor prona, sërish përpjekjet për të mos e trashëguar vazhdojnë edhe sot, kjo tashmë dhe me akuzat e organeve të drejtësisë të cilët përpiqen të favorizojnë persona që i kanë zaptuar sipërfaqet e tokave në të cilën kanë ndërtuar pallate shumë kaqe. Skandali i radhës i prokurorisë Lushnje miratohet pjesërisht nga gjykata e këtij rrethi, ku ish drejtuesja e kësaj gjykate jep vendimin paraprak, thënë këtë pasi çështja është ankimuar dhe ish pronarin e truallit ku ishte ngritur ish kinemat dimërore Sefedin Shefa e donon me 18 muaj shërbim prove. Në 20 janar të 2020-s, Ferit Tabaku ka bërë një kallëzim në prokurorinë e Lushnjës për Sefedin Shefën duke pretenduar se dokumenti i shpronësimit i vitit 1958, lëshuar nga Komiteti Ekzekutiv i asaj kohe, është i falsifikuar. Ai akuzonte Shefën se ka falsifikuar dokumentin në kohën që i akuzuari nuk ishte lindur akoma, pasi e ka lindur në 23 shtator të vitit 1961. Përveç kallëzimit të tij, Tabaku kishte paraqitur si provë në gjykatë dokumentet e falsifikuara, të cilat ishin hetuar nga prokuroria e Lushnjës, dhe për të cilat gjykata e Lushnjës dhe më pas ajo e apelit në Vlorë kishin marrë vendimin e zgjesimit të këtyre dokumentave, të cilat organi i akuzës i kishte klasifikuar si të falsifikuara. Interesant është fakti që i dënuari Ferit Tabaku, i cili amnistohet çuditërisht nga prokuroria e Lushnjës tani në fjerë Merita Selimi, edhe pse ishte dënuar po për efekt të parashkrimit dhe nuk ishte përfunduar në burg, vendimi për zgjesimin e dokumentave të përdorura prej tij nuk duhet të pranonte kallëzimin. Pasi kemi të bëjmë një çështje e cila është gjykuar dhe ishte vendosur zgjesimi dokumenteve të përdorura nga Ferit Tabaku, të cilat ishin gent plani truallit, autorizimi shitjes dhe kontrata e shitjes si ish objekt kinemat dimërore në Lushnjë, ishte pikërisht prokuroria Merita Selimi e cila 6 muaj nga dhënia e vendimit të formës së prerë nga gjykata e apelit të Florës në datë 2/10/2020, që vendosi zgjesimin e dokumenteve të sipërpërmendura dhe heqjen e tyre nga institucionet që i mbanin. Ky ekzekutim u krye nga ana e Selimit në 16 prill të vitit 2021, ndërkohë që në gjykatën e Lushnjës kishte vazhduar gjyqi civil për njohjen pronar të shtetasit Sefedin Shefa. Prokuroria Merita Selimi datë 10/3/2021 i kërkoi gjykatës bllokimin e gjykimit pasi shtetasi si Ferit Tabaku nga i kallëzuar kthehet në kallëzues duke akuzuar Sefedin Shefën për falsifikim të dokumenteve 3 vite para se të lindte. Për më shumë se një vit e 2 muaj Sefedin Shefa pretendon se nga ana e prokurorës Selimi shprehej se ende nuk është akuzuar dhe nuk ka të drejtë të njihet me akuzën sepse përmban sekrete hetimor. Pas bllokimit të gjyqit në Lushnjë nga prokuroria Merita Selimi, Shefa apeloi vendimin e pezullimit të gjyqit në gjykatën e Florës, ku kjo e fundit datë 14 prill 2022 vendosi zhbllokimin e pezullimit të vendimit të gjykatës Lushnje dhe rinisjen e gjyqit civil në momentin që ishte pezulluar. Në momentin që gjykata e apelit Vlorë sjell vendimin e zbardhur, prokuroria Merita Selimi ngre akuzën ndaj Sefedin Shefës duke akuzuar për falsifikim dokumentesh dhe dërgon çështje në gjykatë. Gjatë 2 vite 6 muaj Shefa, edhe pse është thirrur disa herë nga prokuroria Selimi për t'u pyetur, në momentin që shkonte në prokurori nuk pritej as nga ana e saj dhe as nga OPG Brigjilda Sinjari. Më datën 9 shtator të vitit 2022 dhe vetëm tani Shefa pretendon se është njohur me dosjen që prokuroria Selimi shpreh se ka dokumente sekrete. Në të kishte dokumente të falsifikuar bazuar edhe në vendimet e formës së prerë të gjykatës dhe që ishin të paraqitur nga Ferit Tabaku dhe të marrë nga prokuroria Selimi. Edhe pse Shefa kishte 2 vite që i kishte kërkuar prokurorisë të njihej me dosjen, zonja Selimi është shprehur se nuk ishte i pandehur. Me këto prova të falsifikuara nga viktimi i kthyer në akuzues, prokuroria Merita Selimi dhe gjyqtarja Esmeralda Xhili gjykuan dhe dënuan se
Shefedin Shefën, ishte prokuroria Nerita Selimi që kërkoi dënimin me 9 muaj burg të Shefedin Shefës për një vepër penale që nuk u vërtetua në asnjë moment që ishte falsifikuar nga ana e të akuzuarit. Gjyqtarja Esmeralda Xhili dha vendimin e dënimit me 18 muaj shërbim prove për Shefedin Shefën dhe kërkoi fshirjen e dokumentacionit individual të tij në arkivën e shtetit pa provuar në asnjë moment që ky dokument është falsifikuar. Ndërkaj që të nderuar teleshikues, gazetarët e emisionit Arbitraj kanë përgatitur një tjetër material për të treguar se si gjykata e Lushnjës insiston për të dënuar Shefedin Shefën dhe të asgjësojë në mënyrë të papritur një dokument zyrtar marrë nga arkiva e shtetit shqiptar që i përket vitit 1958 dhe të 7 qytetarëve të tjerë të qytetit të Lushnjës që nuk kanë lidhje as pak me gjyqin e Shefedin Shefës. Për çfarë? Për të ndërtuar një kinema ma dimrore në qytetin e Lushnjës. Ndjeki materiale. Vendimi i Komitetit Ekzekutiv është marrë në vitin 1958, ku përveç marrjes së sasisë së tokës trual të të ndjerit Sabri Shefa, në të njëjtin proces verbal ka vendime edhe për 7 persona të tjerë. Me këto vendime, gjyqtarja Xhili kërkon të asgjësojë dokumentacionin individual të Shefës, dhe ky dokument është në arkivën e shtetit dhe ka vendimet që janë marrë për 7 qytetarë të tjerë të Lushnjës, të cilët nuk kanë qenë as objekt padije dhe as objekt gjykimi. Pas vendimit të gjykatës Lushnjës, Shefedin Shefa ka apeluar vendimin në gjykatën e apelit Tiranë, duke kërkuar pafajsinë. Kjo pasi vendimi është marrë në kundërshtim të ligjit, pasi çështja për të cilën hetoi prokuroria e Lushnjës është e gjykuar dhe ka një vendim të formës së prerë të dhënë më datën 3/2/2015. Vendimi i cili edhe pse i është bërë rekurs nga Ferit Tabaku, gjykata e lartë dhe kolegji penal i kësaj gjykate më datë 10 shtator 2015 ka vendosur mos pranim të rekursit, pasi në vendimin e kësaj gjykate në paragrafin e 3 të këtij vendimi shprehet se dokumentet e paraqitura nga ana e Ferit Tabakut janë të falsifikuara. Prokuroria Merita Selimi, edhe pse në dijenik të këtij vendimi, i mori vendim bazuar mbi këto dokumente të falsifikuara dhe që ishte kërkuar asgjësimi i tyre. Gjatë procesit gjyqësor, gjykata nuk mori parasysh që shtetasi Ferit Tabaku ishte dënuar për falsifikimin e dokumenteve, as faktin që dokumentet që ai kishte paraqitur ishin asgjësuar me vendim të formës së prerë nga gjykata dhe ekzekutuar nga prokuroria Merita Selimi, po kështu në asnjë moment dokumentat për të cilat akuzoi Shefedin Shefa nuk janë përdorur nga ana e tij dhe pse dokumenti për të cilën akuzoi nuk u vërtetua nga akuza apo më pas nga gjykata si i falsifikuar. Pas dhënies së vendimit nga ana e gjykatës Lushnjës, Shefedin Shefa apeloi vendimin në gjykatën e apelit Tiranë duke kërkuar pafajsi, ndërkohë që prokuroria Merita Selimi ankimoi vendimin e gjykatës Lushnjë pjesërisht duke kërkuar dënimin me burgim të Shefedin Shefës. Interesant është fakti që megjithse prokuroria Merita Selimi kundërshton vendimin e gjykatës Lushnjë të dhënë në datë 16/3/2023, duke apeluar vendimin e gjykatës Lushnjë, ajo më datë 2/5/2023 ka dërguar urdhrin ekzekutim për shtetasin Shefedin Shefa, i cili sipas saj duhet të paraqitet në zyrat e shërbimit të provës datë 5 maj 2023, edhe pse vendimi i gjykatës së shkallës së parë nuk ka marrë vendim të formës së prerë. Do të dikim dhe një tjetër material teksa Shefedin Shefa ka vajtur tek shërbimi provës. E ngatruat. Në datë të jetë unë bërë dhe njërë tu, se Shefedin Shefa. Njëtë një kartë të jetë, mund të zlasë shumë për detajet, për dika që nëse i mund të jetë. Unë jam personi dhe përvim me letrën tuaj. Unë kam dërzur një letrën në rrugë postare, dhe letra është kryrë me fjenë tek mua. Nuk mund të flasë, se mund të jeshti, mund të vla, jo të flasë. Qa procedurë? Po dhe unë ligjore të asoda letrën tuaj. Nuk e mbajte, e dërgova rrugë postare. Do shta nuk më njëni dhe ju, po shkoj të marrë kartën asë fidoni. Për efekt institucional dhe zyrtar, dhe pra që kishme të të njështë? Këtë drejtë. Që ose nuk do një të prisi, shkoj e marrë vi. Të një unë një sjarin të vogër kam për këtë letrën tuaj. A u sjarin dhe një të sartë, për të gjore? Po se ka i emrin, këtu e keni ju. Në datën me endun, ka ardhë në rrugë postare në kërkes e inja këtu. Dhe më shkëtë përgjigja mua. Që është marrë letra, s'firmosë nga një në punë si juaj këtu. Po, ti ke bërë një kërkesë arkitekturore?
Po. Fakt? Po. Nuk është direkt për ne. Është për institucionin. Nuk duhet të jeni përgjigje. Jo, a do më thënë nuk ka efekt këtu te ju? Ne thjesht kemi bjenë, që ti jetë ju ma prokurorisë? Të lutem, mua më intereson nëse... Më falë, mua më intereson nëse ka efekt që kërkes që kam për të ju për të më kryer përgjigje? Për efekt për përgjigje në të kanë. Si, jagu është letra prokurorisë, më dha punoj si policisë, jagu ka sjell dhe ju. Për djeni, të më parohu në Falim deri. Falim deri. Unë mendoj se duhet më thoni përgjigje. Me jemi për djeni. E kemi marrë, është administruar në dosje është kërkesa. Ashtu? Po, është kërkesa. Falim deri, më kash. Ky është emisioni Arbitrazh, zoti Sevedin Shefa, i cili ka bashkëpunuar në mënyrë sistematike për të realizuar një të vërtet mbi dokumentacion, është rast unikal, nëse mund ta themi në këtë mënyrë, i cili posedon çdo dokument me fakte kundrejt asaj që gjykata dhe prokuroria është kundra zotit Sevedin Shefa. Atëherë zoti Çollaku, zoti Aga, avokate? Po, unë në fakt nga tre kronikat të cilat ishin të një pasnjëshme, dalin tre pyetje të cilat janë pyetjet cilat i futen në kock çështjes. Së pari njerë, ju patë që, si që diskutoj edhe avokati Raldi, që ky dokument azgjësohet. Bëhet fjalë për një dokument të notarizuar, pra nuk është original. Ky dokument goditet dhe në fakt kërkohet të azgjësohet originali. Por, pyetja që lindë është tek ai originali, që këta mendojnë që të azgjësojnë, ose vendimi, gjykata ka menduar të azgjësoj, aty ai dokument afekton 7 persona. Në qoftë të se ky dokument azgjësohet, a imagjinoni që azgjësimi i këtij dokumenti krijon pasoja për të 7 persona të tjerë, të cilët nuk kanë qenë pjesë fare e procesit? Pra, ju e dini se jeni jurist. A e kuptoni ky azgjësim duke ndodhur për shkak të këtij gabimi procedural që ne thamë? Në vendimin e kësaj gjykate, ne afektojmë edhe 7 personat të tjerë të cilët janë pjesë e këti vendimi. Dhe të cilët, për cilët nuk është provuar në asnjë moment që kanë ndonjë dokument fotokopio të falsifikuar si që pretendohet për Sevedin Shefën. Unë prandaj thash që ku përlexuar hetimin e vendimit, prokuroria dhe gjykata jo vetëm që nuk kanë bërë një hetim të gjithanshëm apo një proces të rregullt ligjor, për shkak sepse një ndër pikat janë dhe personat cilët nuk janë ftuar, paktën qoftë si personat interesuar, si viktima, apo që i del emri tek akti. Duhet të ishin pyetur. Duhet të ishin pyetur paktën cilësinë e dëshmitarit. E dyta, ajo që konstatova që thjeshta dëshira për shpall një vendim, një vërtetim njësuar si të falsifikuar, e prokurores me sa u kuptua nga, dhe certifikuar nga gjykata më pas, nuk është krahasuar ky vendim i numër 151 datë 4 i 1058-s, nuk kanë krahasuar game planet. Pra, pse nuk është marrë një ekspert, një topograf, i cili bëj edhe këqyrjen në teren që të shikoj. Ore, ky vendimi që i ka dhënë këtyre 7 personave pasurit pa luajtshme, a ekziston kjo pasuri apo jo? Dhe nëse ky vendim transkriptohet edhe në fakt në terren, atëherë ku që i ka i falsifikuar? Ndërkohë, zoti Aga, do të thotë një fakt tjetër. Një nga këta 7 personat, po kjo prokurori, i ka dhënë 500 metra tokë. Në pasë kjo thellohet akoma më shumë pastaj që me njëtin vendim, dikujt ja heq, dikujt i jep, dhe pastaj... Jo, ka një vendim gjukate për një nga personat, sepse nuk është prokuroria që e, po gjukata, që bazuar në këto dokumenta, në një çështje civile, ai person, në bazë të këti vendimi, gjukata i ka njohur të drejtën të marri 500 metra. Dhe pra, ndërë, pra një vendim që për dikë e penalizon dhe i thot që nuk mund të amarrë, sepse ky vendim është i falsifikuar, i njëti vendim për një tjetër shërben si një dokument i cili e legjitimon personin që të marri tokë. Më lejoni të ta trajtoj diçka. Edhe në lidhje me pyetjen që është drejtuar ekspertit. Pra detyra që i dhan ekspertit, nga organi akuzës të lepë për dyshuar.
sepse kur të drejtohet pyetje ekspertit, për shkak ka po pyetje a është vula e noterit. Ç'o lidhje ka kjo? A është vula e noterit? Jo ku e kemi dokumentin, s'ka shkuar organi akuzues me markë, ka shkuar qytetari, ka marrë apo dokumentin. Edhe ajo e thot kopja aty dhe ka të njësuar. Po kjo ka dalë nga arkivi. Po. Ka dalë nga arkivi dhe organi akuzues, edhe kjo gjykata, kjo ke paraprakja, duhet t'ia kthente letra dhe t'i thonte shkoj bën hetimet, përfundoj hetimet dhe hajde. Këtu ta nisën me objektiv me këtë punë, se po në lushnje, nuk duhet të thëmë emrin familje, sa është familje shumë e madhe, i goditën vendim në komisioni se e keni falsifikuar dhe pronën nuk e merë ka 20 vjetë si imi gjyje civile se janë pezulluar. Delë ke pezullimi. Pezullimi nuk duhet të ishte bërë. Pse? Në ke gjyje civile... Se përse gjithë qëllimi ka qënë të pezulluar gjyje civile. Ke gjyje civile, konkurenca është për titujt. Kush e zëtërën titullin e pronësisë? Nuk kanë si, në që se ti një gjyje civile, para që ti dokument falsifikuar, atëherë po. Po unë që këte dokument arkivor. Dhe ai tjetëri nuk sjell dot dokument, atëherë provoj që ti të procesosh shënimin. Kjo është e para, e dyta, kjo ka ngandi. Çfarë ndodh me ngandin? Në qoftë se në ngand, do të ishte paraqit pronari, ankandi aty stopon dhe drejtë para blerjes, drejtë para blerjes i jep të drejtën vetëm atij që është pronari. Më një dhe, që është paraqitur pronari. Edhe aty do të stopoheshe, stop dhe e merr vetëm ai. Nuk ka të drejtë, përjashtohen gjithë tjerë, nuk janë ngarma. Po këtu ka qenë palishmëria, pra, që edhe pse ka marrë pjesë në ankand, nuk e ka marrë sipas ligjit ai që kishte drejtën e paraqitjes, po e ka bërë dikush tjetër. Avokate, nuk duhet të akuzoj, po dyshimi i arsyeshëm është që këta veprojnë si një proces zinxhir. Prandaj nderuar avokat, implikohen hap pas hapi. Prandaj nderuar avokat, tani, dhe pezullimi, siç thoni ju, është rrëzuar kur është kundërshtuar dhe është apeluar pezullimi nga gjykata e shkallës parë lushnje, gjykata e apelit në Vlorë, asaj kohe që ka qenë në Vlorë, ka thënë që jo, duhet rrëzuar ky si vendim, sepse gjykimi dhe objekti i gjykimit civil nuk ka lidhje me identifikimin e këtij dokumenti, nëse është ky dokument i falsifikuar apo jo. Kemi objekt tjetër ka të bëjë me titullin. Kështu që duhet ky lloj vërtetimi i këtij dokumenti, domethënë penaliteti i këtij dokumenti nëse ky është i falsifikuar apo jo, nuk ka pse ta pengojë gjykimin civil dhe i ka dhënë të drejtë qytetarit të vazhdohet, të hiqet pezullimi i gjykimit civil dhe të vazhdojë gjykimi civil. Pra ka pasur dhe gjykata e apelit pikërisht të njëjtën linjë arsyetimi siç arsyetoa dhe ju i nderuar gjykat. Por ju patë edhe një kronikë të tretë, që ishte kronika që kishte të bënte me shërbimin e provës. Ne thamë që është dënuar 9 muaj, po ishtë këtyrë në shërbim prove 18 muaj. Tani, ne të gjithë jemi avokat dhe edim. Zotria prezumohet i pafajshëm deri sa të vërtetohet me një vendim formës prerë. Përse kërkohet të vej në shërbim prove, kur ai nuk ka mas sigurie? Pra ai thjesht ka marrë një vendim, i cili i është kthyer në nenin 59 në shërbim prove. Pra të shkoj, i shpezulluar dhe të paraqitet shërbim prove. Ai s'ka mas sigurie. Pse duhet të paraqitet? Pra, u a bëj pyetje sepse për mua nuk është ligjor. Përse duhet paraqitet në shërbimin e provës? Nuk ka pse të paraqitet, nuk e di çfarë kërkese apo urdhër ekzekutimi ka çuar prokuroria që ta detyroi personin që të shkojë në shërbim prove, për sa kohë nuk ka një vendim të famës prerë dhe një mas sigurimi në fuqi. Pra ai nuk duhet paraqitet, sepse supozojm që do gjykata ka vendosur në këtë rast për detyrim për paraqitje shërbimit provës. Mund të kishte vendosur edhe dënimin me një vit burg, ose dy vite burg. Po. Pra zotria do bënte burgun dhe pastaj të shpalti pafajshëm. Po pra se këtu qëndron çështja, nëse ky shpallet i pafajshëm nga gjykata e apelit, sepse s'ka marr vendim i formë prerë. Atëherë çfarë po i themi këtij? Do të shpallim pafajshëm po këto paraqitje që shkon te shërbimi i provës. Çfarë do ngrihet pastaj dhe do kërkoj dëmin e shkaktuar për shkak se ka vajtur në shërbimin e provës? Pikërisht kjo shkresa që i është dërguar për të paraqitur është komplet, është totalisht e palishme dhe rrjedhimi qytetari nuk duhet të shkojë, nuk ka asnjë pasojë, sepse nuk ka një vendim të famës prerë që detyron. Më lejoni të them diçka. Zoti Çollaku, do të vijojmë të flasim, po ndjekim një hapësir të shkurtër publicitare. Ndjekim publicitet.
Jemi rikthyer sërish së bashku drejt për së drejti. Tashmë ka ardhur momenti që dhe ju të nderuar televizionistë të njiheni pikërisht me këtë rast, duke qenë pjesë integruese e intervistës që ne do të kryejmë tashmë me Skype me zotin Sevedin, në Shefa Sevedin. Zoti Shefa, mirëmbrëma dhe mirë se vini në studio. Mirëmbrëma. Atëre, ju keni ndjekur që në orën 21, gjithë diskutimin që ka bërë paneli i ftuar si kundër dhe qëndrimin që ka mbajtur avokatja Margarita Kula në lidhje me rastin në fjalë. Atëre, cili është qëndrimi juaj në lidhje dhe me interpretimin ligjor që ka bërë të nderuarit në këtë studio? Emisionin e kras, me të drejt, drejnë ato përpërit të në më shqyqanë. Kemi një problem me sa duket me komunikim me zotin Shefa. Ju lutem regjia nëse më mundëson dëgjesën korekte me zotin Shefa. Po? Po, zotin Shefa? Mund vionit frisni? Më dëgjoni? Tani po. Si që thashë, nga fillimi, i falenderoj panelistat që janë në emisionin arbitraj për këtë emision që po japin sonde, dhe dua që jam me atë vendimin e tyre, sepse nga ana juridike ata e njohin se çdo thot çështje penale apo çështje civile, por unë kishëm disa gjërat të tjera në rast se më lejoni, që t'i shtoj për t'a bërë akoma ma praktik të emision, përsa i përket këti problemi që unë kam ardhur dhe kam denoncuar në emisionin tuaj. Mund të vijoni atëre? Duke marru shkas nga problemet që unë kam pasur me drejtësim, vite me radhë, se është një karvari madhë, që nga 93-ja dheri sot, dhe ndodhe ajo me çuditshme nga këto 3 vjetët e fundit, që të dënohem me burg, apo i konvertuar me shërbim prove, pse kërkoj pronën time, kjo është që kërratë për mua si qytetari kësaj republikit. Por, ja që ndodhe dhe këto çudira këtu për ne, sepse kërkojnë që të plëcojnë tekat e njerët apo tjetën për këto problemet e profesive. Tekat e kujt të lutem, zoti Shefa, për të folur me raste, me emra konkret nëse është mund nga juaj? Jam dhe një qivës i ndinjuar me këtë problem që më ka ndodhur, që të më marri pronë në Feri Tabaku me dokumentat falsifikuara, kur dokumentat e mija nuk kam pas asë një problem deri në 20 janar të vitit 2020. Aty lidi, a i ka pasur të gjitha mundësit për të parë të dokumentat. Por, duket që për të më zvaritur mua gjyqin civil, prekuroria e Lushnjës i pranoja të kallëzim penal për mendimin tim falso. Falso për arsye sepse nuk u jetua në i gjë për rrëth 28 muaj në anë e prekurorës Merita Selimi, por veç për zvaritja në gjyri civil, sa që në 10 mars të vitit 2021 më blokon gjyqin civil me preteksin se me ndonë kalzusi nga i kalzuar Feri Tabaku, që dokumenti im është i falsifikuar. Dhe për çudi të fatit, unë ankimova të vendim në gjykatë apelit Vlorë, dhe gjykatë apelit Vlorë e zhblokoi gjyqin civil më 14.4.2022, më falë. Fillim pas një muaji që gjykatë apelit dërgonë vendimin e formës prerë në gjykatën e Lushnjës, prekuroria Merita Selimi më regjistronë si të pandeo, pa bërë asnjë lloj hetimi. Si ajo dhe oficerja e policisë gjyqësore Brisilda Sinjari,
dhe më nëtë shtator, fillon gjyqi penal kundra meje, gjyqi cili u dha pretenca nga prekuroria Merita Selimi, dhe është turp që të them për mua, se duke mos qeni dënuara një herë, më thot mua, para qëtë rëzikë shmëri shëqërore, apo arsimi, familja e kuta dhe unë. Prandaj edhe unë kam denoncuar në emisionin arbitraz, sepse unë me forcat e mia jam ankuar në disa institucione të cilat kanë lidhje me drejtësinë tutek ne. Si nga inspektoriatit lart drejtësisë, sepse janë letrat në dosje, jeni ankuar komisionit vettingut. Në qovë se më lejoni, do t'jo them me radhë, ku jam ankuar. Nuk do t'va konë shumë, kam bërë letër në KLP. Më shkëtyrë përgjigja që nuk merim i ne, por po e delegojmë inspektoriatit lartë drejtësisë. Kam bërë letër në KLD, po e njëjta përgjigje. Kam bërë letër prokurorit përgjithshëm, po e njëjta përgjigje. Kam bërë 4 letra të kikë inspektoriati i lartë i drejtësisë. Madje, në një rast, në fakt me erdi mirë nga ana figurative, ku inspektori i lartë i drejtësisë, Zoti Artur Metani, doli në televizor dhe tha, të nderuar qytetarë të Republikës Shqipërisë, mos merrni duke vajtur nëpër televizionet, apo duke dalë për gazeta, apo në për intervista. Hajdeni dhe denancioni rastet këtu të kre. Një rastit t'il, edhe unë kam shkuar të ki inspektoriat i lartë i drejtësisë. Madje kam takuar dhe një nga drejtorët aty brenda, me erin Elis Kuqi. Më ka pritur jashtë masë e mirë, bashkë me dy zonjat nderuara, do me dhenë, ka qenë rreth datës 3 apo 4 mars të vitit kaluar. Nga ajo datë, nuk kam marrë asnjë përgjigje. Por ditë që mu tha që janë shumë dosje, janë kështu, janë shumë. Mendoj që president kanë më përpara ato dosje që janë të nxehta, që të kesh 30 vjet, të luftosh për pronën e babait. Për mua quhet vjedhje prona ime nga Ferit Tabaku. Zotë Shefa, do doja të ndërprisja për një pyetje të drejtë për drejtë. Pse mendoni ju dhe si gjykoni ju që rasti juaj ka ndryshuar në gjykim pikërisht këto 3 vitet e fundit? Rasti im ka ndryshuar këto 3 vitet e fundit. Nuk mund paragjykoj, do me thënë, se qa është bërë. Por, ditëm te që një trinom shumë i rrezikshëm për mua në prokurori, do me thëmë, prekuroria Merita Selimi, kryesekretarja e Tlevo Zaimi, avokati Arben Zaimi, këtatë fundit janë ata që, do me thëmë, bure grua, që më tërguan dy djemë dhe më kërsonuan jetën në dyqanin tim. Ju këto e keni dhe me dokumenta, sepse ju keni për denoncim, që mos të së flasin për fakte reale, për të njëftuar dhe opinionit publik. Kanë bërë kalzim në policinë e Lushnjës dhe policia e ka dërguar në prokurori. Kanë kërkuar mas 2 muaj që të njëjmë se çfarë është bërë me këtë kalzim penal. Dhe cila ka qenë përgjigja? Përgjigja, duke qenë kryesekretare, mamaja e këtyre dy djeme që erdhën kërcënuar, më ka qenë një përgjigje që është turp që ta them. Nuk japë dokumenta sa t'jemë u këtu. Cili është prokurori çështjes për kalzimin që keni bërë, për rastin në fjalë? Fjalët janë sikur po e njëjta prokuroria ka marrë dhe e ka arshivuar, sikur nuk ka çështje penale. Unë nuk di asnjë gjë. Kam bërë letër kërkesë me shkrim në datën 26 të muajit kaluar dhe e shpërmosur nga Tleva Zaimi, data e dorëzimit, dhe si mas rregullit duhet më kthente përgjigje brenda 15 ditëve. Po pse një prokurore pas ka vetëm aty që gjitha çështjet tuaja i heto ka vetëm një prokurore? Efektivisht, dy prokurori ishin gjithë. Ishte
krye prokurori dhe ati i kam për kërkesën këtheu përgjigje ja delegova prokurores së çështjes. Si ka mundësi tani? Për një çështje gjykim civil, kolegjeja sjell gjyqtar nga rreth të tjerë dhe prokuroria nuk mund të kërkojë prokuror që të hetoj çështjen. Kjo më duket se a keni kërkuar ndryshim prokurorit? Kemi kërkuar, por nuk e kam bërë me shkrim, por një herë vetëm që më ka thirrur policia, oficeria policisë gjyqësore, më ka thënë nuk të pyes ty. Një takim që kam bërë me prokuroren Merita Selimi, më shpreu shkoa në kohë ku të duash, nuk më ndjen fare. Është një gjuhë dhe në një herë, me thëmë të drejtën, unë kam ty, ndoshta jam gabim, po dyshoj për korupcion. Se nga momenti që ti më mban mua, penjë për 3 vjetë, dhe unë vuaj dyrëve të gjukatave të përgjurime, kur dokumentat i kam të gjitha të rregullta, këto jo se janë fjalët e mia, po janë konsultuar me shumë e shumë jurista nga më të ndryshmit, që i kanë parë dokumentat, jo që kam thënë unë, se nuk vendos unë për këto dokumenta, dhe tokë nuk mjetë, asë përgjuroria, Ndërkaq, zoti Shefa, presim të të bëjë ndonjë pyetje edhe të panelistët e ftuar në studio, duke qenë që janë specialistë rastin e fjalë dhe duan t'i akoma dhe më të qartë në lidhje për sagën e problemeve tuaja ligjore. Atëherë zoti Çollaku, keni një pyetje të drejtë për drejtë për zotin Shefa? Po. Zoti Shefa. Po. Dokumenti që baba juaj ka blerë Facebook Opolës e disponon? Po, ky dokument ka shku në Komisionin e Krimit Pronave? Po. Po, këte dokumente që ke marrë në arkivin e shtetit, vendimin 151, mendi nga ekranin, besoj që më shikon. Ky është në dosjen e vendimit Komisionin e Krimit Pronave? Ky kjo është në shtatë? Më falë. Unë mendoj nga ana logjike dhe ligjore që nuk mund të shkoj unë të Komisioni Kthimit Pronave me vendimin me 7 emra e ti them, i nderuar kryetari Komisionit, ja ku është emri babaj tim një pronë, apo e më gabim? Pra ka shuar vërtetimin. E kuptoj, kuptoj, e kuptoj shumë mirë. Pra shuar vërtetimin. Unë kam pasur vendimin që më kalen babajim para se të biste. Dhe me atë dokument jam paraqitur si në bashki, si në momenti kur doja të merja pjesë në ankan, të cilët e fshehën dosjen time. Dhe kjo dosje, për fatin e mirë, është e kagjësia e tratimit pronave në Tiranë. Por, dhe atje ka arritur prokuroria Merita Selimi, ka hequr 3 dokumenta të firmosura nga Adrian Karroqe, nga noteri. Dhe këthem përgjigje që kjo nuk është firma Adrian Karroqës. Bujrën, unë i kam firma të gjitha të Adrian Karroqës. I kam originalet e tia. Le të thonë qëfar të duon, unë këto i kam të gjitha gratë. Po procesë verbalin që këtë dërzu dokumentat të organi akuzës e ke? Ke një procesë verbalin që këtë dërzu dokumentat e disponuat e të procesë verbalin? Të lutem, a ishte dokument se kushtrimi provave nga ana e prokurorit të saj kohë Arben Dyla. Po. Dhe është se kushtruar gati 10-15 dokumentat mija, ndërto dhe dokumenti ky vendimi 151 i shpronësimi. Janë të dorëzuara dhe procesën balin e kam, por nuk e kam këtu me vete, ku jam në të... Në këtë zyrë në lushnje, kështu që së mundet të... Në rrasë e dojë dhe do mos doshme t'ja usijel, pa diskutim që t'ja usijel me firë me vullë nga prokuroria. Mirë, zoti Shefa, nëse keni një pyetje tjetër avokatë, një avokatë në një pyetje? Po, thjesht një pyetje, por ka dhe një pyetje tjetër nga avokatë Eraldi? Nga zotria që... Duke qënë që ju keni pasur vendimin 151 vitit 58 rëshuar nga arkiva, qëfar ju ka shtyr që
të depozitoni vërtetimin njësuar dhe jo kopin originale, kur ju keni kopin originale, si është për ta kuptuar? Ta keni njëshe. Që ta kuptoj qartë, pse nuk kam dorëzuar originalin, por kam dorëzuar... Sepse e kemi originalin, e kemi këtu, originalin. Êshtë me shtatë, ju. Ju është me shtatë emra, atë emra është... Po pra, e tha, unë kam dorëzuar vetëm për pjesën ti me vërtetimin, tha, me sa e kuptohet. Nuk kam dorëzuar shtatë emra. Do shta për e gabim, po, nga logika ime mendoj që është kjo një temë. Me gjitha të pati një kuptim kjo pyetja që bëri avokati, për arsye se qëllimi ka qënë të godasin gjyqin civil, pra ta pezullojnë dhe të të mohojnë të drejtën e pronës, por duke pasur atë vendimin, unë po dalë në një konkluzioni cili është pozitiv. Duke pasur atë vendimin, pavarësi se goditet vërtetimi, ju keni atë vendimin, nga i cili ka bulluar dhe aji vërtetim. Kështu që nuk është... Dhe është pikërisht aji vendim, aji vendim, dhe shënimet që ti ke në regjistrin e pronsis, të cilët të bëjnë ty pronar. Kështu që në fund të ditës, në gjykimin civil, e gjithë drejta është me ju. Pa tjetë, është vendimi kërësor. Mund të sqaroj diçka e nderuar avokate? Po. Efektivisht, dorëzimi i dokumentit të notarizuar nuk është bërë për arsye se nuk mund të jepni dokumentin original. Por, që në vitin 93 kur u bë shitja e objektit kinema në rrugë të kundralishme, kemi një vendim gjyqit formës për prishjen e kontratës shqiptblerjes midis shtetasit Feni Tabaku dhe seksionit financës. Lushnjën. Dhe kjo vendim ka marrë formë të prerë. Dhe unë... Po. Ishe detyruar që ta notarizoja në falë dokumentin, sepse duhet shuar një të bashkia, një të agjensia e fitë profesimit pronëve, një të gjykata, që jam i detyruar që unë të bëja në këtë formë. Do është ta gabimë për mirë, për në atë ko, që unë i kam bërë të dokumenta, kështu me ndoha. Më t'ja bërë një pyti që pëjtë? Pa tjetër, pa tjetër. Zoti, shefa, a tjetër, të vendimi që ka prish kontratën e privatizimit, është zbatuar në regjistrat e pasurit pa luqme një ipotek, do të thotë, e ka këthyjë pronën e tabakut në shtetë, ka dasa apo se ka këthyjë? Kjo vendim duhet thuhet për vendimin e fundit që i ka zgjesuar dokumentat. Edhe ai po, po edhe vendimi që ka shfuqizuar kontratën. Jo, ai më pashmë jo se e bëri me pashkrim fituese. Vendimi që është prishur kontrata shitblerjes është i datës 29.12.93. Po. Ndërsa vendimi që i prish i zgjeson dokumentat si produktet veprës penale, është i vitit 2020, i tetorit 2020, 2010-2020, dhe u ekzekutua në 16.4.2021 nga po kjo prekurore. Mund të japu një sqarim në këtë rast, avokat, sepse e kam parë dosjer, nuk është bërë në atë ko, që regjistrimi, së shtoni ju, por për kundra zi është ngritur një padi në gjukat, për ta fituar objektin me parashkrim fitues. Pra nuk është bërë, duhet ishte bërë. Dhe kjo është një shkelje tjetër, dhe ju me të drejtë ngrini këto pyetje, sepse në qofë se do t'ishte bërë që atëhere, nuk ishte nevoj për këtë sagën e dokumentave të falsifikuare, pezullimi i gjykimit civile tjera. Pra ndaj pyetja juaj kishte shumë dhe. Kam dhe diçka tjetër, aty është zhvillu prona, sotë palatë. Po. Si ka shumë kadastra vërtetimin e pronsisë? Si ka gjurë? A hajtoj prokurorin? Jo, nuk e ka hajtuar. Nuk e ka hajtuar. Se si ka një gjë, në qëse ka prishe kontrate. Pra i ka ratë titullet tje, që ka pasfituar një titullet. I ka ratë titullet. E tere, si është rridhon dokumenti këti personin? A i tani në fakt me zgjesimin e produktit veprës penale të këtyre dokumentave, të cilat ishin rezultat i faktit që bën ato kontraton, që ajo doli e pavlesh, a i tani nuk ka asë një dokument, do me thënë. Kjo pron nuk ka një dokument. A duhet të këthejnë prona në shtetë? Po, duhet të këthejnë prona në shtetë, pra nuk ka... E banesave të Feri Tabakut. Është pezulluar si rezultat i faktit që u asgjësua produkti veprës penale. Edhe në atë moment,
zyra e hipotekës, ku quan, që është kadastra tani, ku quan edhe këto vendime që këto produktet veprës penale në asgjësuar, ata blokuan çdo shitje të mëtejshme të pjesëve të apartamenteve të ngelura të zhvilluara, të kësaj pronës të zhvilluar. Sepse aty kishte disa apartamente të cilat nuk ishin shitur. Ndërkohë, zoti shefa, dhe një pyetje të fundit, lutem për panelin e të ftuarve. Jeni në Skype? Okej. Okay. Atëre, pyetja e fundit është, këto 500 metra katror, që gjykata ja ka dhënë një prej të shtatëve që janë përfshirë në këtë logjik diskutimi që ne po analizojmë së bashku, kur i është dhënë? Dhe ku? Më falë, tja usqeroj, që tjeni të qarë, ky personi, i cili në proces verbalin e vitit 58, quhet Tate Asqeri, ka bërë kërkesë për truat. Dhe prekuroria e cilëson, i shpronësuar Tate Asqeri. Me të njëjtin dokument? Me njëra anë thotë. Në të njëjtin akt akuzë. Po ta shikosh, nga brenda... Do me thënë, ai dokument ka vlefshmëri, po pra, në një rast prodhon një efekt dhe në rastin tjetër nuk duhet ta prodhoj efektin, sepse konsiderohet jo dokument i vërtet. Dhe më e keqja është se në atë pallat që Gjoja pretendon si kur është shpronësuar dhe ai, nuk e ka emrin fare, sepse unë kam parë të gjithë dokumentat e noteres në Lushnje, dhe emri ti nuk qëndron atë që të ketë lidhur kontrat me ndërtusit. A i nuk ka pasur trua dhe aty ku pretendon prekuroria, e para kjo, e dyta, dhe një person tjetër, që ta di paneli të aman, ka qenë djali i njerit që ka marrë 400 metrë trua të këtë vendim, me 7 emra, i Kozma Gjermen. Kozma Gjermeni ka qenë punojnë së policie në devin e brash me Lushnje, në ato vite, dhe ka për kërkes ka marrë trua. Për ironit fatit, pak rëndësi ka, del nga burgu djali i Kozmajt, dhe e ka thirur kjo Brigjinda Sinjari, dhe i ka thënë që firmos këtu që ty pronën po ta merë se fetin shefa. Dhe më ka ardhur dhe kënë dyqanin tim. Mirë, zote shefa, unë të falenderoj për disponibilitetin e treguar dhe për gatishmërinë që na ke vënë dhe na ke dhënë të çdo dokumentacion për të bërë një analizë shumë profesionale në emisionin Arbitraj. Shpresojmë që së bashku të shkojmë dhe të nxjerrim në rastin konkret një të vërtetë të madhe pas 30 vitesh. Dhe unë ju falenderoj, por e vetëm e gjë që kam në punë, për mua dyshoj përsëri për një korrupsion në mundshëm. Falinderit, zotë shefa. Të nderuar teleshikues, shkojmë në një hapësirë publicitar, jemi sërish së bashku në pjesën e fundit të emisionit Arbitraj. Ja ku jemi sërish së bashku drejt për së drejti në pjesën e fundit të emisionit Arbitraj, pra po flasim për qytetarin nga qyteti i Lushnjës, i cili ka 30 vite që troket në dyert e gjykatës, por në fakt e vërteta po vonon mjaft. Ndjekim materiale. Sepedin shefa duket se më shumë ka qëndruar në dyert e gjykatave të Lushnjës dhe apelit se sa shkudesur për familjen e ti. Kalvari gjyqeve ka nisur në vitin 1993, kur Sepedin shefa nga Komisioni Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, ku me vendim numër 32, datë 24/3/1994, bazuar në dokumentat që ka paraqitur i njëjtë prona që u trashëgua nga baba i ti Sabri Shefa, shtetasit Sepedin shefa. Në pronën që shefa kishte marrë vendimin, ishte ngritur objekti kinema dimërore në Lushnje, por në këtë vit kinemaja i doli në privatizim dhe në gushtën 93-shit, ndërsa shtetasi Ferit Tabaku, duke qenë si ish punonjës, e mori në përdorim. Sepedin shefa paraqiti dokumentacionin në pronësisë të tokës trual të trashëguar nga baba i ti, ish drejtuesit e bashkisë nuk pranuajnë t'i jepin objektin.
I ndodhur përpara këtyre kushteve, Sefedin Shefa i kërkoi gjykatës prishjen e kontratës së shitblerjes së shtetasit Ferit Tabaku me Agjencinë Kombëtare të Privatizimit. Gjykata me vendimin e saj datë 16/12/93 prishi kontratën midis Ferit Tabaku dhe Agjencisë Kombëtare të Privatizimit. Vendim ky që mori formë të prerë në datën 29/10/1993, por që nuk u ekzekutua në asnjë moment. Madje edhe sot ishkën e Maj Lushnjës është pa kontratë shitblerje. Në momentin që Ferit Tabaku kishte lidhur kontratën e marrjes së kësaj kinemaje, ishte vendosur se destinacioni i saj nuk do ndryshonte, e megjithatë kjo nuk e ka penguar atë që të prishë ndërtesën. Ishkën e mande të ngri mbi truallin e saj një pallat 12 katësh. Në prill të vitit 2010, Sefedin Shefa pasi informohet se shtetasi Ferit Tabaku kishte falsifikuar gentplanin, autorizimin dhe kontratën e shitblerjes, i është drejtuar prokurorisë Lushnje me kallëzim penal duke kërkuar hetimin e çështjes dhe marrjen në cilësinë e të pandehurit të Ferit Tabakut. Prokuroria Lushnjes varrit hetimet qëllimisht prej 3 vitesh duke mos kaluar çështjen në gjykatë për të përfituar nga efektet e parashkrimit të veprës penale të kryera nga shtetasi Ferit Tabaku dhe pas kalimit të afatit, organi akuzës e pushoi çështjen. Pas kësaj shefa ju drejtua gjykatës Lushnje, e cila vendosi dhe ajo pushimin e çështjes, ndërsa apeloi këtë vendim ishte gjykata e apelit Vlorë që i kërkoi akuzës vendimin e hetimeve. Pas hetimeve të plota nga organi akuzës vendosi thellimin e hetimeve dhe arriti në përfundimin që dokumentat e paraqitura nga ana e Ferit Tabakut ishin të falsifikuara. Më datën 27/5/2017 vendosi asgjësimin e këtyre dokumenteve të paraqitura nga Ferit Tabaku, dënimin e shtetasit Ferit Tabaku, por për arsye të parashkrimit nuk u mor në përgjegjësi penale dhe pse fajësia u provua. Pas kësaj organi akuzës më datë 13/10/2019 i kërkoi gjykatës asgjësimin e dokumenteve të klasifikuara si të falsifikuara nga ana organit të akuzës. Edhe gjykata vendosi asgjësimin e këtyre dokumenteve. Pas ekzekutimit të vendimit të gjykatës apelit Vlorë nga ana e prokurorisë Lushnje, u bllokuan dhe shitja e mëtejshme e banesave të ndërtuara mbi tokën truall të Sefedin Shefës, ku sot është ngritur pallati 12 katësh. Ishte prokurori i Lushnjës Artan Azbiu që urdhëroi bllokimin e shitjes së apartamenteve të ngritura në këtë truall dhe më pas prokuroria Merita Selimi bërë dhe asgjësimin e dokumenteve të falsifikuara, të cilat duket se u kujdes më shumë për t'i ruajtur e përdorur sesa për të zbatuar një vendim të gjykatave më të lartë se shkallë. Pas marrjes së këtij vendimi, Sefedin Shefa ju drejtua gjykatës së shkallës së parë Lushnje duke kërkuar fillimin e gjykimit për njohjen pronar të pronës për sasinë e metrave katror të zënë nga objekti që ka ndërtuar Ferit Tabaku. Pas ndërprerjes së gjykimit të ndërhyrjes nga ana e prokurorisë Merita Selimi, ishte gjykata apelit Vlorë që vendosi rihapin e gjykimit. Jemi sërish së bashku drejt për së drejti, teksa komunikojmë me panelistët, shohim qartë që shumë komunikime nëpërmjet mesazheve vijnë dhe japin qëndrime dhe opinionet e tyre në lidhje për rastin e zotit Shefa. Atëre, zoti Çollaku, zoti Aga, avokate. Të nderuar koleg, pyetja që më vjen në mendje tani është çfarë është ky standard hetimi? Çfarë janë këto gabime, këto zgjatje? I njëta prokurore më del me dy standarde. Në dosje që ka patur, pikrisht që kam ndjek vetë, 20 dokumenta të deklaruar të falsifikuara me akt ekspertimi nga prokuroria rrethit gjyqësor Elbasan. Asnjë dokument i asgjësuar. Dhe ka marrë çeshin aty, e ka dorëzuar, e ka dhënë prokurorë tjetër, e kanë çunë, do bëjmë një emision të posaçëm për këtë punë, se më dha fjalën, që do të jetë një është emision që ka përdal shumë i bollshëm. Patjetër. Dhe këtu tani vjen me një dokument që nuk pa kryer gjithë hetimin e plot e gjithanshëm, shkoi godet dokumenti. Mund të jetë, nuk e paraqyjojmë se se dim atë. Po. Edhe për çudi shkruajnë dhe mesazh tani që jeni të mbrojt pa drejtësi. Si duket po na ndjekin. Po shumë mirë që na ndjekin, ose kam asnjë lloj pretendimi. Po. Nuk do thotë që ne jemi vërtet një gjykim, ne shohim ato dokumenta dhe vlerësojmë siç jemi, jo për të tërhequr. Absolutisht jo. Unë kam një vetë një objektiv. Kush ka titullin e pronësisë? Për mua, si pas një letrave, e ka zotëria që e ka bje nga Ferit Fukopola. Këtu fillon dhe maron gjithë shka. Tjerët përse janë garniturë e këtyne. Dhe sa organi akuzës nuk du të bajtë dy qëndrime. Organi akuzës në moment që bi në kontakt, që dokumenti është një falsikuar i them unë, edhe mi thonë, ose sa të hapgojnë, du të bëjnë ekspertizën, du të anëzirin, dhe ai dokumenti falsifikues do të prodhoi efekte juridike më. Ai këtij ka bë pa vlerëshëm kontratën 93-shin, edhe ai vazhdon e pajiset me dokument pronësie. Po mirë, po si o shem kinë maja? Se ka leje prishje, pa kur bën një ndërtim, nxirret leje prishjes. Si o prish kinë maja? Ne me ky ka një kinë maja. Po kjo është kinë maja. Si nuk është ushtruar e drejta e parablerjes për qytetarin?
Kjo ka shumë të meta, më thënë drejtë, është, ndoshta ne kemi pak informacion, por me këte informacion që kemi, të le shumë për dëshiruar. Edhe, e këmë thënë dhe du të them prapë, a i poltroni prokurorin, që është ullu, prokuror, poltroni gjujtarit është i shenjtë, du të vlerësojnë të gjithë, nuk e vlerësojnë. Tani është, jenë borë të më thënë se merë ka rikën atje dhe i bitë Çekiçit, kur bitë Çekiçit është, është i ranë në Çekiçit, nuk është i letë. Ja që atë gjeneronë, urdo. Me çështjen, kjo amullia, shkollë lartë, mi gjykatë e tjere tjere, unë jam i rritë mosh, por kam lexuar që i kështë postuar dhe vetë faksi, një fjalim të Ramizdalis 89-ën, që të bëjmë si ku të japim pronën dhe qytetarët, pra të të njohim i shpronarë dhe qytetarët, pas ta i shpronarë do merë në përgjykatë 30 vite, 20 vite dhe nuk da marri pronën. Dhe kjo është një rast tipik që i shpronari nuk e merë pronën, së rolladet në përgjygje dhe... Shiko, nuk arrit të jap një përgjigje dhe kam pasur pyetje, po ndoshta ma jep në ju përgjigje. Si ka mundësi 28 muaj, vetëm për të verifikuar nëse një dokument i notarizuar është i falsifikuar apo jo. 28 muaj. Kan kaluar të gjitha afatet ligjore që parashikon ligji për hetimin. Ja, jo do të jap një përgjigje të shpejtë. Kronologjia që bëri zotëria, 10/3/2021, pezullohet. 14/4/2022, hiqet pezullimi civil. Direkt pas heqjes pezullimit, ka fillu përshetimin penal. Po. Po këtë kjo, dyshimin arsyshëm, kjo, a inspektoriati, do të shkoj atje dhe do të veproj, po në avim përgjie standarda ta. Gjyqtari ka imunitet, dhe këtu marot gjithë shka. Jo, përgjigja standarde nga ILD-a është kjo, çështja juaj është regjistruar, po merremi me verifikimin. Kam unë në zyrën time sa duar si këtu përgjigje standarde. Vetëm kjo kronologji, kjo duhet hetuar nga inspektorat. Si, koincidencë është kjo, kjo nuk është koincidencë. Kjo është absolutisht e qëllimshme dhe organi akuzës merr rolin e avokatit për ta pezulluar që të mos shkojë asaj ke punë vet. Gjithsesi, nga gjithë ky diskutim doli fare qartë që ne kemi një vendim i cili është original dhe është vendimi i Komitetit Ekzekutiv me numër 151 i vitit 1958. Dhe nga ky vendim ka buruar ai vërtetimi. Atëherë nderuar avokat, edhe ju avokati tjetër, ne e kemi një titull pronësie. Sido që të shkoj gjykimi civil do të mbështetet në titullin e pronësisë. Nuk do të mbështetet në vërtetim, por në atë vendimin nga i cili ka buruar vërtetimin. Dhe ne, unë ndaj plotësisht qëndrimin me ju kolegë të nderuar, që gjykimi civil do të mbështetet në këtë. Pra, e ka apo se ka titullin e pronësisë. Dhe nëse e ka titullin e pronësisë, a i do të marri të drejtën e pronës. Dhe unë mendoj që gjukata do tjetë e përgjeshme. Dhe tjere dhe 6 personat e tjere, apo trashimtarët e tyre në proces, se pa u bërë hetimi i plot, nuk dalje vërtet kur pastaj. Sepse si që thamë, nuk ka karakter deklarative drejta e pronës. Ty me pronarët bën ligje, titullin ta jep ligje. Po normal. Me një nga format që parashikon ligje, për fituar të... A i ka kontrat që i bleri. I kanë thanë, do të amërim të prokinemon dhe do të kompensojmë dikun fizikisht. Po do të kishte një vendim që është kompensuar. Po. Një vendim tjetër të komitetit që është kompensuar. Është ngritur në parashtrimet e palës tjetër, gjatë gjykimit civil edhe ky pretendim, që shiko se ky është kompensuar diku tjetër, po asë njëherë nuk mundën të aprovonin do të këtë gjë, dhe në këto momente, na del tani kjo artifica, kjo akrobacia ligjore, që vemi në një vendim penal, ta pezullojmë, deri sa ta shumë, po gjukada e apelit Vlorë e tha shumë qartë. Kjo çështje, ky dokument nuk ka lidhje me objektin e padisë civile. Kështu që vazhdoni del apo s'del ky i falsifikuar, duhet të vazhdojë gjykimi civil. Po, sepse në gjykim civil ka unifikim praktikës që lejohet dhe goditja për falsitet, ndërkohë që vazhdon gjykimi civil. Patjetër. Nuk mjafton thjesht të tashush në objekt, po nëse ti e provon në gjykim civil që është i falsifikuar, që është akti ekspertimit, janë dëshmitarët e tjerë, mund vazhdojë gjykimi, s'ke pse mbanë pezull kaq gjatë, po ka në bazë tendencë pezullimi kaq i gjatë. Pezullim, megjithatë, jemi tashmë që gjykimi civil ka filluar, më shpresoj që të jetë një gjykim. Zotëria dali pa fajshë mirë se. Ndërsa në rastin për rastin fjalë Rita që i është bërë një kërcënim nga ana e fëmijëve të kryesekretares dhe është qelur një kalzim dhe ende nuk kemi një përgjigje zyrtare, sikundër dhe një prokuror i cili po jeton çështjen.
Kodi procedurës penale përcakton shumë qartë informacionin që duhet i jepet palës e cila është kallëzuese. Unë besoj që nuk ka kërkuar akte kallëzuesi, por ka thënë në çfarë niveli të hetimit jemi. Sepse në qofë se ne kemi një niveli, një kohë hetimi që ka kaluar 3 muaj, e din shumë mirë avokatët që kodi procedurës penale thotë për zgjatjet e hetimit i duhet marrësh leje njërë, që nuk e bëjnë në përgjithësi prokurorët tanë, sepse sillen si bajraktarë. Qofsa ai kalon 3 muaj apo jo të nderuar, ai duhet të kërkojë thotë unë dua shtyrjet e hetimeve sepse rasti nuk është kompleks. Vetëm për rastet komplekse thotë, kodi mund të shkosh deri në 2 vjet hetime, po gjithmonë duke kërkuar dhe duke arsyetuar pse i shtyn këto hetime. Pra, kaq të drejtë e kaq qytetari, është kallëzues do të di në çan niveli është hetimi. Tani me reformën drejtësi, arsyetimi është përshtyrja e afateve që jemi pak prokuror, jemi pak gjyqtar dhe afatet janë pafundësisht. Janë pafundësisht. Po gjykata e Strasburgut, do fal ka folur, edhe pse dëmshpërblimet kanë qenë të pakta, ka thënë që nuk mundet shteti të justifikohet me faktin që po bën reformën në drejtësi, sepse shteti ka detyrë të marrë parasysh që edhe pse po bën reformën, mos shkeli drejt në qytetarët, ka Strasburgut. Fim në website-in e gjykatës lartë, ka shumë qytetarë që bëjnë kërkesa për konstatim të zgjatjeve të afateve, pra që vendimi do të dhënë brenda afateve ligjore, referuar dhe vendimit Strasburgut, janë të gjitha mos pranim apo rrëzim në gjykata lartë. Edhe pse gjykata Strasburgut ka disponuar... Ka disponuar dhe e ka thënë shumë qartë asë të. Por unë shfrytëzoj rastin edhe faktin që ne lam edhe diskutimin e punës, sepse këtu një kronik ishte për qytetarin që i kërkoj me insistim të paraqitet në shërbim në provës. Unë e di që ka një praktik të tillë, e cila edhe pse ti nuk je me mas sigurie, të kërkojnë edhe pse vendimi akoma s'ka marrë formë prerë të shkosh të shërbimi provës. Unë mendoj që kjo është një praktikë e gabuar. Dhe ne avokatët kemi shumë në dorë që praktikat të tilla të gabura ti godasim ose në përmjet kërkesave që ne i bëjmë gjukatës, se ne nuk duhet rrimë në pozita price. Po dhe kërkesat që ne i bëjmë gjukatës lartë të bëjë interpretim të kësajt, se për mua prevalon si në gjitha dënimet e tjera në që se dënimi s'ka marrë formë prerë, po sigur këtë të dali pa fajshëm, që të bëjmë? Po mirë, kush mbanë përgjësi për faktin që në thonjëza janë futur dokumenta falso në dosjen e timore? Kush mbanë përgjësi? Pa tjetër dhe e lidhë edhe ma të kërkesën që ju deni me shumë të drejtë e bët, a i ka marrë një kërcënim, e thot guxon ta thoj përpara dhe s'është fare normale dhe kjo kryesekretaria e veshur me pushtet me taksat tona mbahet në atë pozicion shkon dhe edhe për këtë, dhe për këtë duhet një hetim. Dhe është më shumë që janë qytetar të vetë qytetit. Dhe dalim për sëri të kajo që ne jemi një sistem që ne nuk e vëmë vetëm ne në lëvizje si qytetar prokurorit. Prokuroria dhe kryesisht vete dhe gjonë sot që ky person aludon dhe thot që mua më janë futur ose më janë marë, ose më janë eqër, ose më janë futur dokumenta nga prokuroria. Vetë prokuroria duhet ndikë kryesisht të hapi një hetim, apo jo të nderuar avokat, të flasim si që ka ligji, si që ka sistemi jonë, ku ne bëjmë pjesës të drejtës. Si pas mendimit tuajt të nderuar panelist, si kurse dhe avokatja, tani cila do tjetë rruga që duhet të ndjeki, zoti shefa i cili i besoi denoncimin e misionit arbitrash, dhe pa diskutim që në sajt e eksperiencës suaj, si ishë funksionari kadastrës, në sajt të eksperiencës suaj si avokate dhe që keni trajtuar çështit të ngjashme, si kurse dhe avokatja e njef dhe rasti në fjalë mjaft mirë, si duhet veproj ky qytetar i cili ka 30 vite që përplaset në dyert e drejtësisë dhe në fund fare mendohet që mund të dënohet nga një prokurore e cila në çdo çështje që ka zoti shefa, gjithmonë mbetet vetëm një prokurore që trajton çështjen e shefës. Përveç gjyqit civil që është i hapur, që ka të bëjë me provimin e kush provon titullin e pronësisë. Po. Përveç asaj, ai duhet kërkojë që dokumentat që kanë dalë falsifikuara dhe kanë dhënë pasojë në regjistrat e pasurisë të paluajtshme, të rregullohen regjistrat e pasurisë të paluajtshme. Dhe këtë duhet t'ia kërkojë organit akuzës. Organi akuzës, ai ka detyrim ligjor të rregullojë regjistrimet. Ai ka detyrim të ekzekutojë vendimin deri në fund. Edhe nëse gjykata s'e ka caktuar për të rregulluar pasojat deri në fund, të kërkojë interpretim vendimi që të shkojnë të rregullohen pasojat, se mirë asgjë sum në dokumentin. Po çfarë do bëjmë me këtë ne? Ai ka prodhuar efekte. Po patjetër, vazhdo të prodhoj. Po. I falsifikuar vazhdo të prodhoj. Kështu siç ka thënë shkallë parë ku thotë, ta asgjësohet dokumenti. Si ta asgjësohet? Cili dokument? Ja, ja, dhe ku në cilën dosje? Po jo, ka gjë në cilën dosje.
do të thotë në dosjen e gjukatë, e që ka gjukata, në dosjen e agjensisë trajtimit pronës, në të gjitha regjistrat e pasojave paluqme, pra kudo që kanë dhënë pasojë të asesorit. Në qoftë se nuk e ka hetuar organi akuz, ta hetoj. Se si janë këto punë ti, e asesove dhe ai vazhdon atje me dokumentin e pronësisë, vazhdon me pronën, po kështu s'ka. Pa duhen eliminuar pasojat deri në fund. Po edhe për dokumentat e para, as gjukata kryesisht, dokumentat e dorëzuara nga Ferit Tabaku, as gjukata kryesisht dhe as prokuroria nuk ishin kërkuar asgjësimin. Është bërë me një gjykim të veçantë, vetëm për të kërkuar asgjësimin e produktit veprës penale. Pas disa viteve. Pra ndërkohë kishte qenë dokumenti falsifikuar, kishte vazhduar të prodhonte efekte dhe vjen momenti që prit asgjësojmë këtë. E ka pas detyrë edhe gjykata kryesisht kurse kërkon prokuroria asgjësimin e produktit veprës penale. Dy zgjidhjet janë paralele. Ti shkoj deri në fund çështjes penale, duke me gjithë metat procedurale që konstatuam këtu duke kërkuar pafajsinë. Dhe gjykata e apelit. Por besoj, kam një besim edhe pas emisionit. Gjykata e apelit janë më të arsyeshme. Janë më profesionistë. Janë më profesionistë, por duhen artikuluar dhe sakt dhe shpresojmë që zotria ka dëgjuar dhe problematikën këtu dhe mënyrën se ta ndjeki. Pra, e para të marrë pafajsinë. E dyta në gjyqin civil që do të vazhdojë, duke qenë që i ka dhënë udhë gjykata e apelit, është që ballafaqohet me titullin e pronësisë, me kopje nga arkivi. Ne nuk kemi punë se në gjykim merret vërtetimi i njësuar, por kemi kopjen origjinale, vjen dhe persona, është i titullit pronësie, dhe ky, dhe pala tjetër që pretendon titullin e pronësisë, ta verifikojnë gjykatë kush e ka tregut bashkë me këta gjashtë tjerë, dhe është besoj të dalë shumë qartë pastaj dhe nuk do jetë më 28 vite, merja njëri, tiqja tjetrit, falsifikon njëri, falsifikon tjetri, unë sa dëgjova janë shumë dokumentat falsifikuar, të shi spodim kush është i vërtetë nga këto dokumenta. Ai shumë janë falsifikuar. Sipas gjykatave. Po ndërkohë një titull ka ja vetëm ky vendim. Po ndoshta për shaka tani dokumenti që shmar nga arkiva e shtetit shqiptar me siguri. Po, ajo. Evidentimi 958. Atëherë avokati kemi mbritur në fund të emisionit të bëjmë një përmbledhje të gjithë temës që ne trajtuam sot sikundër edhe të përgjigjes që na ktheu komisioneri i përmbrojtjen e të drejtës dhe të mbrojtjes së të dhënave personale, që është për të falendruar në rastin konkret, sikurse dhe denoncuesi i cili besoi trajtimin e çështjes së tij, pikërisht panelistëve tan. Po padyshim që ky ishte një rast tipik pronash që ne avokatët ndeshemi pothuajse dita ditës nëpër gjykata. Ishte një rast që ngërthesh çështje civile me çështje penale, një sagë gjatë nëpër gjykata dhe akrobacira nga më të ndryshmet ligjore për të shtyrë, për të pezulluar afate, për të shtyrë gjyqe, për të gjetur në një marifet, për të afutur personin i cili kërkon të drejtën e vetë drejt një mërzitje ose drejt një dorëzimi. Unë shikoj që qytetari nuk dorëzohet, nuk duhet dorëzohet. Gjithsesi jemi në një rast të një drejtësie të vonuar që duhet ta quajmë që është një drejtësie munguar dhe duke marrë shkas nga ky emision, do thosha që gjithë praktikuesët e ligjit, duke filluar nga avokatët, prokurorët, gjyqtarët, ashtu siç e thanë kolegët e mi, kanë një përgjegjësi të madhe atje ku ulen dhe duhet që këtë përgjegjësi ta bëjnë një përgjegjësi të tillë e cila të shkojnë në shërbim të qytetarëve. Efektive. Sepse përgjegjësia në vetvete nuk është një nocion që ti e ke, por ti duhet ta demonstrosh dhe këtë duhet ta demonstrosh nëpërmjet punës që bën. Unë shpresoj që çdo qytetar i këtij vendi që të ketë më shumë dinjitet, duhet marrë drejtësi. Zoti Çollaku, zoti Aga, faleminderit që ishit me ne së bashku. Faleminderit. Avokate, faleminderit Dini për emisionin sot. Faleminderit edhe për bashkëbisedimin sipërherë. Okej, atëre të nderuar teleshikues, kemi mbërritur në fund të emisionit të 6 arbitrazh. Faleminderit shumë edhe zoti Shefa që besoi që çështja e tij të trajtohet nga stafi profesionist i këtij emisioni denoncues, investigues dhe ndërmjetësues. Ne do të jemi sërish së bashku të ënën e ardhshme. Mos harroni asnjëherë të kontaktoni me stafin e emisionit në numrin telefonik 069 28 5000. Kontaktoni dhe më njëherë do të keni gazetarët në dispozicionin tuaj. Deri atëre, miru takofshë.